Petar Petkoviç, zyrtari ashtu quajtur së zyrë për Kosovën në qeverinë serbisë, ka akuzuar Kosovën për, siç thotë ai, sabotim të marrëveshjes së energjisë. Petkoviç ka reaguar në Twitter zëvendës kryeministit të Kosovës Besnik Bislimi, I cili ka thënë se zbatimi I udhërrëfyesit të energjisë është një çështje urgjente. Bislimi ka thënë se Kosova ka kryer të gjitha obligimet, duke shtuar se presin edhe nga Beogradi që të bëjnë këtë. Ndër të tjera, Bislimi ka thënë se mos-pagesa energjisë nxit aktivitete kriminale, duke njoftuar për një aksion që Policia Kosovës e ka ndërmarrë të hënën në Mitrovicën e Veriut. Duke mos komentuar këtë, Petkoviç tha se Prishtina është penguese e marrëveshjes. Prishtina ka penguar zbatimin e udhërrëfyesit të energjisë që nga tetori. Në mars, Beogradi kërkoi që çështja të zgjidhej dhe më pas në prill erdhëm në Bruksel me të gjithë eksportet dhe vetëm Bislimin. Për 2 muaj presim për zgjedhjen e qartë se kush e saboton marrëveshjen, ka thënë ai.